E mbajtën gjatë pas sikur s'ka një natë. Kjo është qikë si skemë që. Kush më bërë? Ky debat. Ja, pa ja më bërë se... Qarë? Më duk me i natë, ma. O gaz, është një gjë që... Ashtë vjetër kjo skema, gaz. Natyra ime është dyshuse, ma. Tashi, qa presu? Ta Shakespeare-i dhe ungrit me gjetën e bananës në dorë dhe iku. Direkt kosh. Ashtë vjetër kjo skema, gaz. Si që ka thënë Shakespeare-i... Se do vit tjerë, mas dhe ditve, mas është dhe këtë punë kanë. Dhe banania. Do vit gjuj, direkt, baba. Do në edukojnë. Po normal po vash edhe duhet ta pranosh. S'ka si gjë të keqe ta pranosh. Ka marrë me të godit më. Çfarë po të bën vonë atë shkopi? Çfarë po të bën vonë kështu? Jo s'po bën vonë, po pranoj mos du jo s'është vërtet. Po. Çfarë po bën vonë? S'pengon as gjë për punën e zgjuar. Me cilat i kanë penguar edhe po besoj kanë qenë të drejta. Një çan të mash më ju lutem. Se di pse po pengon. Jo mos pengon, si nuk u duhet. Nuk pengon, më duhet mos vë. Me shpatë në dorë. Ku do ulë? Kupton, tu mos pozicionohesh afër Romeos, afër Julit, afër Gazit, do të thotë që si e sinqert. Do të thotë që si e lojtar. Po dëgjo, Gracian, themi gjë. Ky nuk është vend edukimi. Ky është vend që secili tregon. Se vërtet kam unë me Po se është vend edukimi, më burë, kjo është dalimi, kjo janë gjithë njërës të formuar. Pa janë të formuar, gjithë. Vetëm formim nuk shof. Vjen shumë keqë, por të shumë nga ju nuk shof fare formim. Fare. Se formim? Të shumë nga ju po, nuk shof. Dhe e them fort, e bërtas të gjithë, që nuk shof. Që ose ti ndje vështisim të pikë. Njo, më pse? Kjo është problem. Jo më këtu, ja, ullë, ja. Unë me menin time, gjithë them, jam go gjatë formuar. Masë më duke që të kështë. Që në momentin që arrim në ca biseda, dhe në ca konkluzione, dhe në ca opinione, që realisht, unë asë konceptoj dot, për mu s'ka për mirë. Për mirë, po. A i është opinioni jo? Pa, për më për ti me flasë gjithmonë, ju flasë për opinionin e tjetërit. Pa tjetër, pa tjetër gazi. Si që ke tja dhe opinion, për shumë, dhe tjerët kanë opinion. Pa tjetër, pra ndaj diskutojmë, debatojmë dhe nuk ofendojmë. Jo, mu në përqen i gjegë ty, në përqen pjesa që ti nuk vesh. Juli për të pitë cigare. Kishte këtu, brënda qesës. Po të pitë cigare, të brënda qesës. Po qke ma e more të njimin prati, të shikoj, po vetë kushre më shumë shumë. Po të diqe shkot pra po dhe, se nuk lejojt këtu. Mirë. Kisha ka pitë cigare. Po të rëndë cigare më duhet posh. Pra ndaj duhet ju ushejmë, ne do të jatim na. Me majtë cigare, me qesës.